Kishin vetë për shnetin njonit, çfarë dëshire kishte pas, i kanë thonë sun. Koni paralizum, thanë shumë, që sen, ama nuk konë islam. Thot, me të dhonë shnetin Allahi, çfarë dëshire, tha, trije kisha pas. E para, tha, Kuranin njerë, tha, ta shpalosi me dorë të mija, tha, veç kështu e lexoj, qetër kur, tha, qetër kur s'ta qelë. Subhanallah. Ne kena, thot, ne kena të mundësi. E dita, tha, njerë bin sexhde, tha, Ta shijoj se sexhde. Sexhden. E treta, tha, ku të vi, tha, pi Bajrami, tha, ta përqafaj nanën babën. Ta ku ka, tha, që e, tha, më kuti. Tha, ti këto mundësi ti ki, unë e ti, pse mos me shfrytzu? Që i të dëshire ka pas, edhe këtë, tha, unë koni konqit, paraliz. Po, vallaj, a ne, çnosh, Harrojmë begati çka i kena. Begatitë Allahit, po. Çka i kena, subhanallah. Subhanallah, këtë mirat, shfrytëzoni mirat Allahit. Përqafimi i nanës, Ko gëzimi ma i madh, Allah i mëshiroft. I mëshiroft, nana tonë. Nona s'vjen ma, valla. Zballa, po. Valla, kush e di sa i ka gjallë, përqafojni, as of Allah i thonë kur mos i thuni nanën. Po, valla. Përqafojni, putni ball. Babën, babën, nanën, sidomos kanë thonë babën e mirë nderoje, babën e keq duroje. Babë të keq s'ka, po nërë sprovë. Po, dhe po. Përqafimi i familjes, mos duhet më do që të thonë Allahu më i shpashive, është një i dërguar mi Allahit vjen dunjo mandej nënë e baba. Po, dhe po. Memi, Se nona kanë thonë, po. Memi, se ne sa kemi dëgjuar që ashtu se nuk jemi as hoxhallar, po me po, jo, kjo është temë e hapur. Po, po, temë hapur.